qindra protestues janë mbledhur sot para kuvendit në shenjë proteste kundër votimit të ligjit për përdorimin e gjuhëve, që është para parë të kaloj sot në kuvendin e Maqedonisë. Protestuesit me flamuj dhe me pankarta në duar kanë kënduar himnin Maqedonas dhe bëhoristin me fjalët tradhëtar. Kombi nuk është në shitje, shitës të shtetit, zajv tradhëtar dhe bëhoritje qera. Para godinës e parlamentit kishte forcat të shumta të policisë në rase do të eskalonte protesta në fjalë. Protesta po vazhdon e qetë, dhe deri më tani nuk është vërejtur ndonjë incident.